me ata. Dhe kështu ka bërë. Foli. Unë kam folje dhe ato i kam dhënë vetëm 10 vjetë, doli pastaj në kondicionel 5 vjetë, në kohën kur e kam takuar ka qenë akoma në kondicionel. Ka qenë i dënuar me kusht, por jashtë burgut. Këtë intervistët e pare kemi filluar ashtu. Ku është tani ai? Tani është në New York, është i shumë i lirë, nuk ka asnjë, e ka mbyllur dënimin, ka bërë bashkishim në një serial që u bërë për Netflixin. Unë isha një nga iniciatorët e pastaj jam të regjë se u mora me tjera gjëra dhe Johnny është marrë për intervista në Netflix në një serial që quhet Fear City, që flet eksaktësisht për mafjen e viteve 80-90 ku dhe ai ka qenë pjesë. Rastisi që nuk quhet e vjetër kjo periudhë për Amerikën tani që ka të tjetër lloj krimi, tjetër lloj. Shumë e drejtë. Krimi asaj kohe, gjenerata e Johnit sidomos është gjenerata e fundit e gangsterëve të vërtet. E kuptoj kështu, prandaj të rreqin gjithmonë. Absolutisht. Janë gangsterë që kemi parë në filma si Goodfellas, The Irishman. Kjo është periudha e artë, le të themi, ku dihet dhe më shumë që njihet historia e gangsterëve. Dhe Johnny është pjesë e kësaj. Fati im e solli që unë kam folur me bosët e mafjes, kam folur edhe me shefat e FBI-s për të ndërtuar historinë. Prokurori i lartë i Amerikës më ka dhënë dosi që nuk i ka njëri, mbasi më ka dhënë për t'i konsultuar faqe pafund më dashur muaj deri vite për të kuptuar çfarë po ndodh. Kam pas folur bile me çfarë ndodh? Po më kanë korsenu, më kanë bërë shantazh, më kanë çuar avokat me mnethin gjyq. Sigurisht kam folur me FBI-n dhe në momentin që ata kanë parë që unë nuk jam të rrequr ose që nuk do bëj si duan ata, thanë me këtë nuk do merremi dot, do përballemi me ligjin ne, në vend që të përballet ai. Dhe janë të rrequr të gjithë. Kur kam folur me John Gotti Jr., që ishte një periudhë ka qenë kapo i familjes Gambino, ai më pa treguar historinë e vet, versionin e vet për ta ulur një mënyrë journaliten, për të thënë që nuk shas kushi, faktet tregojnë diçka tjetër. Arsyet janë të ndryshme pse të dyja palët flasin në një mënyrë si tjetër, por nuk do zgjatem. Këtu është diçka e tyre dhe nuk është mirë të flasësh, hyn pastaj në një fushë legale që nuk është e imja. Nuk është mirë. Por ai më pa treguar dhe për simpatinë që Jati kishte për shqiptarët. Të njëjtën gjë më ka thënë dhe Sami Gravana që ishte dysh për shqiptarët, Jati. Shumë besnik. Rasti jo vetëm i Johnit, se Johnny më vonë le të themi ndroi mendje, po rasti një tjetër gangsteri shqiptar, ai është për vërtetë gjithashtu dhe quhet Alex Rudaj. Aleksandar Rudaj është i Malit të Zi, shqiptar i Malit të Zi. Ai krijoi familjen e 6 baras me familje të tjera të New Yorkut, mafjes të New Yorkut, dhe shteti FBI në atë kohë atë familje quhente Corporata, the Corporation. E udhëhequr nga Alex Rudaj. Një për nga trimëria, për nga le të themi guximi, mënyra si shikonte gjërat është i pashëmbullt. Pra atë vetë bosi i mafjes John Gotti Jr. më ka treguar historira dhe më ka thënë babai më ka dashur shumë. E ka dashur shumë sepse ishte person që kuptoi që po flas për njëri që ishte me bes. Dhe ai ka dalë gjithmonë në momentin që ka pasur Alex Rudaj ka pasur problema me familjet e tjera, arsyet i din ata, ka dalë John Gotti plaku dhe i ka thënë ky është jemi, mos e ngacmoni. Dhe ai ka përfituar mbas nga kjo situata, ka ecë përpara në 2002-shin, i ka shkuar në varrim plakut bosit mafjes dhe është takuar me djalin dhe këtë më ka treguar djali vet, më tha kur ka ardhur, ne na ka thënë çdo gjë që ju do t'i duhet para patjetër, po edhe gjëra që kanë të bëjë direkt me besën time, i keni, ju jap fjalën sot. Dhe tha i duket që e mbanta. Dhe më ka pyetur, ti si mendon? E kishte seriozisht ai, thosh, po do të përgjigjem si shqiptar, do them këtë, shqiptarët, sidomos malsorët, po të thanë po një gjë, ai jetën e vet nuk ka llogaritmë. Domethënë, do të përgjigjet deri në fund. Në këtë jetë dhe tjetër. Tha si ka mundësi. Ishte shumë, domethënë, shumë i, le të themi, i afërt me Aleksin për nga vlera që ata personin, për nga simpatia, dihet dhe që shqiptarët e New Yorkut flas pjesa që është marrë me rrugën, kanë pasur një simpati të jashtëzakonshme për John Gotti. Si anekdot, po të them një gjë, është ka qenë një lokal ku në katin përdes, John Gotti plaku, kreu i mafjes, luante letra. Ishte bigjoshi i thekur. Bile ves e kishte shumë këtë gjë. Dihet që kishte një tavolinë të vetën ku ulesh ai. Shqiptarët arritën, këta shqiptarë që them nga ajo lagje e John Gottit, gjetën mënyrë si të hyjnë në lokal, të shpërthejnë derën, ta gjejnë ku ishte tavolina, ta marrin dhe të zhduken. Nuk morën asgjë tjetër, vetëm atë tavolinën kanë marrë. Nga që e kanë dashur John Gottit. Kjo është ngjarje e vërtetë. Dihet shumë të tjera, po kjo është lidhja me shqiptarët. Në intervistën që më ka dhënë Sami Gravano, më flet edhe për shqiptarët dhe më ka thënë nuk ka një komp ose gangster apo trima mafioz që janë 100% të ngjashëm me ne, për nga kodi janë shqiptarët. Asnjë tjetër.
Shqiptarët janë ata që nuk kanë nevojë të na përsërisin ne, të tjerë na kopjojnë, kurse shqiptarët janë eksaktësisht si ne. Vuri shenjën e barazimit aty. Të unë di që ai ka pasur, nuk ma ka thënë, nuk ma ka pranuar, po nga informacionet që kam nga FBI-ja ose prokurori i lartë, di që ka pasur disa emra shqiptarësh, nuk do t'i përmend, që kanë punuar për atë dhe kanë qenë njerëz më të besuar. Ato disa për aty kanë qenë gjallë deri vonë. Lidhja ka qenë e jashtëzakonshme. Pra asgjë nuk është kot, domethënë të gjithë mafia shqiptare është prandar në botë, është edhe në film, është edhe në mendoj që në rastin e dosje është kudo. Më kanë bërë një pyetje, po kthehem tek komenti juaj më parshëm, më kanë bërë një pyetje në Kosovë, kur prezantuam atëherë The Perfect Gangster, një djalerim tha, ç'më duhen mu këto histori me gangstera? Njerëz që vrasin përpara, që kanë ambicie të ulta. Pyetja ishte shumë e drejtë. Dhe përgjigjja që kam dhënë ishte kjo. Në këtë rast më tregoj një histori personale të Gjonalites si një shqiptar që ka një veti të jashtëzakonshme, që kanë të gjithë shqiptarët, jo si gangster, po si shqiptar, është instinkti i mbijetesës dhe përshtatjes. Shqiptarët, ndryshe nga kombet të tjera, kanë një veti të jashtëzakonshme. Jemi pak në numër, po në mazhorancë për kapita, shumë nga njerëzit tanë që kanë shkuar në Perëndim janë përshtatur, po kanë ditur edhe të avancojnë. Në kuadrin e një, le të themi, komuniteti caktuar, e kanë këtë veti, mbijetojnë shumë mirë. Nuk ka shqiptar që të lypi, që të ngelet keq, të gjithë pothuajse janë gjendur diku. Sigurojnë të paktën rreth parë familjen, që është një vlerë jashtëzakonshme. Sot ka humbur në kombet të tjera, ne e kemi akoma. Duhet thënë kjo. Nuk ka rëndësi, është gangster apo shkencëtar, funksionon një lloj. Kjo është gjë e mirë. Them që janë gjëra që akoma nuk i kemi humbur, sidomos shqiptarët që janë jashtë, i ruajnë, i shprehin qoftë në Itali që kam takuar, apo ata të New Yorkut që janë shumë të mirë gjithashtu, apo të Kanadas. Pavarësisht nga niveli kulturës apo ambiceve në jetë, e para fillon kush jam unë, kush janë vlerat e mia, kush është identiteti im. Këto nuk e kanë humbur. Nuk janë përshtatur dhe të shkrihen diçka tjetër. E kanë akoma. Dhe pastaj ajo mënyra se si kanë një lloj respekti të heshtur për njëri tjetrin, nuk afrohen shumë sepse nuk duan të ngatërrohen, por nga ana tjetër, shqiptar me shqiptar kur takohen nga që gjë e rrallë, po t'jepet mundësia për ta ndihmuar, nuk mendohet paraja apo ndihma, gjë që nuk ndodh me komunitetet tjera. Është një komunitet tjetër që e bën këtë. Si fut